ky është një laptop i së ardhmes i prodhuar nga kompania Lenovo. Modeli i ThinkBook ka një ekran transparent pa kornizë që shfrytëzon teknologjinë MicroLED. The camera can detect or capture the image or video. Ekrani ushqyet me pamje nga një kamera që filmon imazhet ose objektet prapa kompjuterit. Inteligjenca artificiale identifikon objektin ku është e fokusuar kamera dhe mund të ofrojë të dhëna rreth tij. You know that what says what is for. Kompjuteri i ardhmes është ende në fazën e konceptit dhe ende nuk është gati për prodhim masiv. Megjithatë, firma Lenovo thot se kjo është teknologjia që do të përdoren në të ardhmen kompjuterat portativ. So we're showcasing a transparent proof of concept. Kjo është prova një koncepti për ekran transparent që e lejon përdoruesin të ndërveprojë me botën reale. Ekrani transparent e lehtëson ndërthurjen e inteligjencës artificiale me realitetin e shtuar të botës reale. Pajisja përdor teknologji që integron botën virtuale me atë reale, duke e përdorur përmbajtje të prodhuara nga inteligjenca artificiale, në ekran mund të mbivendosen të dhëna digjitale për karshi objekteve fizike që e filmon kamera. Lenovo thot se kompjuteri në fjalë mund të përdoret kudo. The super bright panel, it's a 1000 nit panel, so I can use it. Paneli që ndriçon ekranin t'i jep mundësinë e përdorimit të kompjuterit portativ kudo në natyrë. Mund të punoj jashtë natyrë dhe madje të përdor dhe lapsin digital. Kompjuteri futurist me ekran transparent nuk do dalë në treg së shpejti, ndërsa firma Lenovo thotë se kjo është teknologjia së ardhmes.